Një rast jo fort i zakont është raportuar të ketë ndodhur së fundmi në Vushtri, ku një qytetar kërkoi ndihmën e policisë pasi i u zhdukën mijëra euro nga pazari ditor. Parat që përfundua në rrugë dyshohet se dikush i mori dhe tashmë policia ka nisur hetimet për t'i kapur të dyshuarit. Siç mëson sinjali, një 29-vjeçar ka raportuar rastin në polici, ku ka rrëfyer detajet e asaj që kishte ndodhur. Bazuar në dëshminë e tij të dhënë në polici, pasi kishte marrë rreth 37.000 euro të pazarit ditor nga biznesi i tyre familjar, e kishte lënë qesën te furgoni te shtëpia e tyre. Sipas të riut, qesen e ka lënë mbi rrotën e furgonit dhe ishte larguar, pa e ditur që vëllai i tij do ta merrte më pas automjetin. Të njëjtat burime thonë se 29-vjeçari ka deklaruar se pasi vëllai i tij ka dalë me furgon në qytet, parat janë shpërndarë në rrugë, ku dyshohet se i kishin marrë disa persona. Si rezultati denoncimit, policia ka arritur që ta identifikoj një të dyshuar, i cili është shoqëruar në stacion policor, ku edhe ka dorëzuar mbi 1.000 euro që i kishte gjetur. Me urdhër të prokurorit të shtetit, hetimi ka nisur dhe është iniciuar rastin e drejtim të veprës penale, shpërdorimi i pasurisë huaj.